Ne do të flasim tani, do të rimarim edhe njëherë temën sa i takon nismës që njoftoi ministri Brendshëm Ervin Hoxhaj se shumë shpejt do të dërgohet për miratim nisma ligjore për rikuperimin e aseteve. Në lidhje me këtë, por jo vetëm, edhe me ngjarje të tjera të aktualitetit, do të kemi në studio kolegun Sokol Bregu. Sokol, faleminderit që je këtu. Faleminderit ju për ftesën. Si e shikon këtë nismë të ministrisë së Brendshme, e cila do të përdorë inteligjencën policore për të ndjekur paran apo prona të cilat kanë burim të dyshimt? Shiko, unë nuk është se njo mirë botën digitale. Mënyrën se si kërkon, me anë se si qoftë edhe inteligencë artificiale mund të ndihmoj një policë tjerë, pavarësirë se jam përpjekur shumë për të marë një uri. Për këtë po thjesht nuk kende, nuk e kupor, di thjesht që në Shqipëri nuk ka nevojë për inteligencë artificiale të kuptosh se kush i ka pasetet e krimit. Pra, kjo është një nisëm, thjesht sa për, nuk e di, dohet tjetë në i projekt, sa për të kaluar, nuk, sepse, Shqipëria është të thjesht. Ata që s'kan punuar një dit, ka një makinë 200.000 euro, qa do të thot kjo për inteligencën? Pra, s'ka nevoj për kaj shumë, s'ka nevoj farë, nuk, pëse duhet të investim në këtë drejtim? Nisëm, për qa? S'ka që bëjnë gjiro gjithë. S'ka punuar një dit, ka i makinë 200.000 euro. S'ka punuar një dit, ka i vilë 3-4 që nuk e... Qa kërkon me i vëzhgim? S'ka nevoj me syrin e policit, jo me inteligencën e policit. Me syrin i kupton të gjitha. Kaq. Pastaj ka një çështje tjetër që nuk mund të ndërmarje policia. Këtë e ndërmerë prokuror. Për mos ardhur dhe ke pika kryesore dhe që është shqetësimi me i matë, që e kam gritur edhe në këtë studio, disa herë edhe në emisionet e mija. Asetet e krimit blokohen dhe në pjesën më të madhe i këthejmë po prapa ti. Po pëse ndatë kështu? Po sepse askush nuk ka guxim t'i blejë. Për t'i blejë. E vetë mja mënyrë që ka gjetur, po kjo ndodhë edhe në botë, e vetë mja mënyrë që ka gjetur bota, cilën filloj dhe Shqipëria t'a bëj, unë dalë. Pra t'ja u japi organeve lokale në shfrytëzim. Pra bashkive. Dhe kam thonë që përveç bashkisë Tiran, që i ka marrë në çdo moment këto dhe i ka kthyer në shërbim të komunitetit. Në shërbim të komunitetit, të gjitha bashkitë tjetra pa përjashtim në Shqipëri nuk pranojnë. Refuzojnë kryetarët e bashkive, kanë frikë. Tani, kur ka një kryetar bashkive frikë për ta hedhur këto, çfarë? Imagjinoj një qytetar që ka mundësi të blerë të asetin edhe nuk... Por kjo nuk ka lidhje me... Kjo është një tjetër shqetësim. Po ajo që... Qa do kërkosh, se unë se kuptoj. Në këtë vëndja bëjnë mund gjithë. Do më dhënë, ti po bëjnë një nisëm, kotë do më dhënë fjalë boshën. Do po bëjnë një nisëm për... Për qëfar? Për t'i ndjekur. Po i ndjek në... Qëfar? Si i kap, si i merë. Ata duken me sy. Është letësisht e verifikushme. Ska dhe gjitha qëtë. Ndërko, po sot, Ministri Brendshëm ka prezentuar dhe krye administratore në rete agjensisë administrimit të pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara, e cila është Risena Gjaja. Si ka funksionuar dërim tani kjo strukturë së kolë, nëse ke informacion? Në mënyrë perfekte përsa i përket parave vetën. Nuk e kuptoj pëse ndrojët dritori. Pra po thuaj që parardhësi ka qenë, ose parardhësi ka qenë... Parardhësi ishte një zotri... Ka qënë me performansë të mirë pune, po themi? Përsa i përket parave kesh të blokuara, të cilat i ka vënë në bankat të nivellit të dytë, si që mund tjetë, edhe kanë marë përfitimet e tyre. Pra, njësia ka patur rritje, edhe ato parat të krimit, kanë patur rritje dhe po thuaj se, nuk po themi, janë dyvishuar, po kanë marë interesa shumë të larta bankare, duke i futur këto në sistemin bankar të liqëm. Përsa i përket atyre të blokuara, s'ka që i bënë nuk i merë. Ja po të them, një nga tenderat e fundit që do bëje, ishte për i pronë në TPLM sekuestruar. Nuk u bëtë tenderi se nuk u paraqit askush. S'pa ti interes? Përse ti nuk vjen njeri, pra detyrimi... Dhe s'pa ndodhë me të tila asete? Ngelen aty. I imbeten shtetit apo i imbeten personit që janë sekuestruar? I imbeten shtetit, po do degradohen e i moment, se po nuk u vu në përdurim një objekt që do bët, do degradohet në fund fare, do ngele ta shunë. Deri sa, ata anë i loj forme fusin të tretët për ti marrë me i qmim shumë tullet se sfutet njëri dhe ju rikthejet prapa tyre në i form më ndryshet, do më thëmë, po e ble. E qartë, e kuptoj. Kjo është mënyra nuk... Ka vetëm një projekt të ambasadës amerikane, Fjerë dhe Elbasan, Muzgaboj, janë këthyre në mbëltore,
në shërbim, por duket që në atë rast, kur kush nuk ka patur në një dëshirë për të rimarë, se ka qenë ambasada amerikane në mes financimi saj, do jepet dhe do kthehet me njerë se të është projekt, nuk e ndalë dot, do më thënë, janë të detyruar në mënyrën e vetë. E kjo është. E kuptoj. Duhet dalim pak tek një ngjarje e ditëve të fundit sa i takon policisë së shtetit. Ne e kemi diskutuar edhe bashkë përpara se të konfirmohej dhe zyrtarizohej emri i kreut të bluve të shtetit Ilir Proda. Si e gjykon? Ose të pyeta dhe para disa ditësh, çfarë pret? Proces i cili pati dyshimet e veta, kandidatura e mirë. Kandidatura e zotit Proda ishte që në fillim e parazgjedhur dhe mendoj që nuk kam asnjë lloj vërejtje për kandidat, për njeriu që do të drejtojë policinë e shtetit, absolutisht është një person i cili e ka kaluar në 23 vjet karrierë çdo gjë në inspektor, shef, shef sektori, shef komisariati, po themi shkallët në ngjitje të i një mirë të gjitha shkallët e policisë. Kam përshtypjen, do më thënë, në gjitha të, unë kam gjithmonë, kur më është bërë kjo pyetje, kam vetëm një përgjigje në, a u ankua polici, a u ankua opozita për këtë kandidaturë? Jo. Jo, nuk pati, në fakt, kontestime për emrin. A do të thotë që ishte një emërusi për bashkët? Për diri sa ka heshtje, mund të meret e mirë qënë. Kaq, kjo është përgjigje në sup, sepse po të ishte një kandidaturë që kishte ashu, opozita do thoshte që kjo do ngrije. Opozita bën një edhe për një policë në Bulqizë dhe në Baramcur. Ka ankesat e veta për veprimin e një policë, jo më zgjedhjen e nuk u ankuar. Nuk shpreu as një rezervë opozita në këtë vend. Kjo do thotë që ka patur një rakordim edhe me opozitën që kandidatura mblen. Sepse jemi në proces në vitin më të vështirë të Shqipërisë, do të kemi zgjedhjet. Ajo është kryesorja, është problemi më i madh i këtij vendi. Kështu siç kemi parë, dhe unë mendoj që do të ketë një agravim shumë më të madh të situatës. Çfarë kemi parë deri tani? Ja, filloi me djegje karrigesh në parlament, filloi me moslejimin e futjes së deputetëve në seancë parlamentare, do të kemi një që pritet shumë e dhunshme, sepse është pa kontroll një protest ditën në datën 7, është pa kontroll. Se mendojnë që do të jetë e dhunshme, do dalë jashtë kontrollit? Do më thënë, skenari, unë nuk e di, por skenari është i tillë, turma nuk ka kokë, pra nuk ka një përfaqësues politik. Që ta drejtojë, e qartë. Skenari është dalja në për gjitha sheshet e Tiranës. Pra shpërndarja e turmës në gjitha rrugët e Tiranës. Tani, se në çfarë pike do shkoj, do të shojmë. Por, është shumë e thjeshtë. Opozita po thotë, nëse nuk ka një qeveri teknike, që mos futem unë politikë, se nuk ditë bëj analizë politike, por nëse s'ka një, ka mos bindje civile. Tani, deri ku do shkoj mos bindja civile, unë mendoj që do shkoj dhunshëm. Dhe parashikoj shumë dhunshëm. Ndërkohë, me qënë se jemi këtu, flasim edhe në këtë pikë për policinë e shtetit, Proda ka thënë se drejtuesit e policisë e shtetit do të zidhen për mes performancës, pretendim që e kanë pasur dhe drejtuesit e më parëshëm, por duket se nuk është se ka funksionuar. Jo, është me tani mund t'i funksionuar, se tani është ligji që e përcakton. Pra, është detyrimi ligjor që e vendosë. Si që bëhë për zgjedhja për Prodën, do bëhet dhe për gjithë drejtorët e qarqeve. E qarqeve. Pra, edhe nëse ata që ishin të rënditur i dyti, i treti, i katri, i pesti në listën për drejtorët përgjithshëm të policisë, besoj janë ata që do marrin drejtorit kryesore të policisë në Shqipëri. A do më thënë ata që ishin në garë për e kuptova për kërën në shtetit? Janë në performancën e tyre, ata do kandidojnë, besoj që do fitojnë. Mos harrojmë që është Tirana, Durrës, Elbasani, Vlora, Shkodra, drejtori qendrore janë këto. Mase nuk bën në një sens, do më thënë, të jesh, ku diun, drejtori qarkut Kukës apo Gjirokastër për shkak të numrit vogël banorëve që kanë, në edhe mënyrës së punës e tjerë, por këto janë drejtorit. Është janë barazbrefshëm. Sidomos drejtori policisë Tiranës, po thuj se është drejtori përgjithshëm i policisë, tu jeton, e gjithë, po thuj se gjithë Shqipëria në Tiranë jeton. 2/3 e popullsisë janë vendosur në Tiranë, aktivitetet janë në Tiranë, çdo gjë, e gjithë selia ndodhet në Tiranë, kështu që
drejtori policisë së Tiranës është personi më i rëndësishëm. Ndërko, një ngjarje e rëndë ka mbetur ende e pasbardhur, i referohem masaj të Elbasanit, ndërsa Enea Themoraj humbi jetën. Ne e dhamë dhe transmetuam dhe kronik. Mendon që është edhe kjo sfiduese për gjetur autorin dhe për të zbardhur gjithë dinamikën? Këtu pastaj që të mos hy në shumë detajet të holësishmen, mendoj që ka diçka që e pengon këtë hetim. Dhe kjo e lidh procesin me dëshmitarin kyç të drejtësisë shqiptare që është Nureddin Dumani. Kur kush nuk jep një informacion për hetimet e kësaj ngjarjeje, mendoj që për shumë kohë do rri në këtë situatë e pasbardhur, e pa i dhënë një ide se kush është autori, po jo autori fizik, po edhe porositësi, se çdo shpërthim me eksploziv ka një porositës. Dhe këtu është i gjithë problemi. Çdo gjë lidhet me personin kyç të drejtësisë shqiptare që është Nureddin Dumani. Por a Dumani bien të gjitha çështjet që spak ka në këto momente në gjykatën e posaçme. Është pak çështje shumë e koklavitur për sa i përket edhe mënyrës së drejtësisë. I vështirëson kjo hetimet për arrestimin e autorit? Intensifikimet e tyre? Kjo nuk i vështirëson, kjo i zvarrit. I zvarrit. Kjo i zvarrit. Sepse mund edhe të dali. Tani, akuzat për këtë çështje publike, që janë në vajzat që pushinë në ekran, i kanë bërë këto dy motrat. Në shpine së cilës u vu Tritoli, ato akuzojnë Nureddin Dumanin. Çështja tani i bie që Dumani nuk mund tjetë në një proces, sepse pikërisht në këtë kohë, është në një proces shumë të rëndësishëm për të gjithë drejtësinë shqiptare, duke qënë i penduar i drejtësisë dhe po jep shpjegimet e ti në shumë procese gjyqësore në GJKK. Kështu që në të njëtën kohë që është dhe dëshmitar, po jep edhe shpjegime, po jep edhe mënyrën e ti, nuk mund tjetë jetuar nëse aji mund tjetë në... Prandaj, mendoj që jetimet për këtë qështje duket se po... Do zvariten. Po zvariten. Nuk do t'ishte kaq shumë e vështirë për tjetur një... Në vënde publike, si që është qëndra në vëndin në Elbasan, ku është vendosur. Mendoj unë, nuk... Asje, për shumë, kjo është një qështje që kam bjetur pezull, nuk je pas njëri as një shpjegim, qofte edhe po të kesh një burim tëndi në të informacionit në policia, po në prokurori, kur kusht nuk ta këthen një përgjigje. Qofse për shdo qështje tjetër mund të ta këthen një përgjigje, qofte edhe të pjeshme, qofte edhe të përgjithshme, qofte edhe që s'thot as gjë, të jep një përgjigje për një, se po punojmë, që është një përgjigje nëse pyet për një çështje gjithmonë, kur s'do të flasit, thot, po punojmë për këtë çështje se është këtu, është atje, për këtë nuk të këthen askush përgjigje, qofte edhe për të dhënë një... Sa për të kaluar radhën. Do më thënë, se s'po, nuk po e artikuloja do të në këlloj forme, se nuk doja në këtë mënyrë. Faleminderit, Sokol. Edhe unë ju falenderoj shumë.